Qoftë lëvduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, ju ftojmë në këto momente që të lutim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është diel dhe jemi në javën e 19 gjatë vitit liturgjik, kurse psalmet i marrim nga java e 3 e psalterit. O hymë eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Krijues jam shuar i sendeve që mëson natën e ditën, dhe jep kohët të kohëve të lehtësosh mërzin. Ushton të lalli i ditës për gjuesi i natës së thellë, drita e natës së udhëtarëve që ndan natën prej nate. Këte ylli i fortë i dritës e ndan qiellin nga mjegulla, këte i mbar turma shtektarëve braktis udhë të dëmshme. Këte i mbledh fuqit varkari, zbuten shtigjet e detit, këtej aj me shkëm të kishës, shlyen fajin me anë të këngës. Jezus shiko të lëkundurit, e duke parë në ndreq, bien po të shikosh gabimet e me lot shlyhet faji. Ti dritë shëndriti shqisat, do bo gjumin e mendjes, zëri ynë të madhëroft, ty të blatojnë premtimet. Ty o Krisht mbreti më i drejti, e ty atë qof lavdia, me shpirtin ngushëllues, ndër shekujt e amshueshëm. Amen. Antifona e parë. I madh është Zoti në lartësi qiellore. Aleluja. Psalmi 93 reshthat 1-5. Madhërimi i pushtetit të Zotit. Hyi mbretëron, u vesh me madhëri, Zoti u vesh me fuqi u ngjesh, të palëkundshme bëri botën, asesësis do të trandet. I patundshëm është froni yt, qysh prej fillimit, ti je i amshueshëm. Lumejnë të ngritën o Zot, lumejnë të ngritën zërin e vet, lumejnë të ngritën ushtimin e vet shurdhuese. Më i fortë se ushtima e ujrave të mëdha, më i përfrigueshëm se deti i tërbuar, i madhërueshëm është Zoti në lartësi. Dëshmitë tua janë plotësisht të besueshme, shenjtëria i përket shtëpisate për gjithmonë jetë o Zot. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë jetës. Amen. I madh është Zoti në lartësi qiellore. Aleluja. Antifona 2. Le ta bekojmë Zotin, i qof nder dhe lavdi në shekuj. Aleluja. Kënga Danielit profet, kapitulli 3. Çdo krijesë le ta lavdëroj Zotin. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojeni engjëjt e Zotit Zotin. Bekojeni o qiej Zotin. Ujra që jeni përmbi qiell, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o fuqi, bekojeni Zotin. Diell e hën, bekojeni Zotin. Yjet e qiellit, bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o erëra, bekojeni Zotin. Zjarre nxehtësi, bekojeni Zotin. Acar e vap, bekojeni Zotin. Vese brym, bekojeni Zotin. Akull e cegëm, bekojeni Zotin. Breshra e borëra, bekojeni Zotin. Net e ditë, bekojeni Zotin. Dritë e errësirë, bekojeni Zotin. Vetëtima e re, bekojeni Zotin. Toka e bekoft Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojeni o male e kodra Zotin. Bekojeni Zotin të gjitha bimësitë e tokës. Dete e lumejnë, bekojeni Zotin. Bekojeni burime Zotin. Përbindesh e gjithçka lëviz në ujëra, bekojeni Zotin. Të gjithë shpendet e qiellit, bekojeni Zotin. Kafshë të egra shtëpiake, bekojeni Zotin. Bijtë e njeriut, bekojeni Zotin. Bekoje o Izrael Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Priftërinë të Zotit, bekojeni Zotin. Shërbëtorët e Zotit, bekojeni Zotin. Shpirtra e frymtë të drejtëve, bekojeni Zotin. Shenjtër e të përvujt në zemër, bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael, bekojeni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Të bekojmë atin e birin e shpirtin shenjt. Ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar jeti o Zot në kupen qiellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Le ta bekojmë Zotin, i qof nder dhe lavdi në shekuj. Aleluja. Antifona 3. Lavdëroni Zotin në lartësi qiellore. Aleluja.
Psalmi 148, rreshtat 1 deri 14. Lavdërimi i hyjit Zot dhe Krijues. Lavdëroni Zotin prej qiellit, lavdërojeni atë në lartësi, lavdërojeni të gjithë engjëjt e tij, lavdërojeni të gjitha ushtritë e tij. Lavdërojeni diell e hën, lavdërojeni të gjitha yjet ndriçuese, lavdërojeni qiejt e qiejve, edhe ju o ujëra që jeni mbi qiell. Le ta lavdërojnë emrin e Zotit, sepse ai urdhëroi e ato u bën. I vendosi ato për jetë të jetës, sipas ligjit që nuk njeh ndryshim. Lavdëroni Zotin ju që jeni mbi tokë, për bindshat të detit dhe të gjitha humnerat. Ti o zjarre breshër, bore mjegull, ti o erë stuhishme që kryen urdhrin e tij. Male kodra të gjitha, lëndë frutore gjitha cedrat, e gërsira e gjitha baktit, zvaranik e ju o shpend me flatra. Ju o mbretrit e dheut e popujt të gjithë, princa e të gjithë gjykatësit e dheut. Djelmosha, vajza, pleqe foshnja, le ta lavdërojnë emrin e Zotit. Sepse i madhërueshëm është veç emri i tij, madhëria e tij te kalon qiell dhe ai e ngre fuqinë e popullit të vet. Burrje për të gjithë të drejtët e vet për bijtë e Izraelit, populli i afërm i tij. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës amen. Lavdërojeni Zotin në lartësi qiellore. Leximi i shkurtër nga libri i Ezekielit profet, kapitulli 37. Kështu thot Zoti hyj, ja, unë do t'i hap varret tuaja dhe do t'ju nxjerr nga varret tuaja o populli im, dhe do t'ju shtije në tokën e Izraelit. Do ta dini se unë jam Zoti kur t'i kem hapur varret tuaja e t'ju kam nxjerr nga varret tuaja o populli im. Do t'ju jap shpirtin tim dhe ju do ta rifitoni jetën dhe do t'ju vendos në tokën tuaj. Ju do ta dini se unë jam Zoti, çka them unë, atë edhe e bëj, thot Zoti hyj. Përgjigja e shkurtër. O Krisht, biri i hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. O Krisht, biri i hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. Ti që rrinë të djathtë në atit, ki mëshirë për ne. Lavdiatit e birit të Shpirtit Shenjtë. O Krisht, biri i hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. Kënga ungjillore Benediktus, antifona. Buka që unë do ta jap është korpi im për jetën e pasosur. Kënga Zakaris sipas Lukës ungjilltar, kapitulli i parë. Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, hyji i Izraelit, që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin ton në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet, sikurse premtoi ka herë, me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtoi prej armiqve tan, dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëjë mirësinë që ua premtoi etërve tan, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimi që bëri në të mirë në Abrahamit, ati ton, se do të na bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të shliruar nga duart e armikut, në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë. E ti o djalosh do të quhesh profeti të Tejet Lartit, sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ja përgatitur udhët, për ta vënë në dieni popullin e tij, se hyi do ta shëlboj duke ja falur mëkatet e tija, në sajet e zemrës së dashur të hyjit ton, që do të na e dërgoj në pasi prej qiellit diellin, për të shndërritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes, për t'i drejtuar hapat tan në udhën e paqes, lavdiatit e birit të Shpirtit Shenjtë, si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës amen. Buka që unë do ta jap është korpi im për jetën e botës. Lutjet e besimtarve. Ti lutemi Zotit i cili na dërgoi Shpirtin Shenjtë, që të jetë dritë në zemrat tona dhe me shpresë të plotë t'i brohorasim. Shndrite o Zot popullin tënd. I bekuar qofsh o Zot drita jon, ti na adhurove këtë ditë në nder e lavd të emrit tënd. Shndrite o Zot popullin tënd. Me ngjalljen e birit tënd dhe shndrite botën mbar, bëj që kisha jote ta përhap këtë dritë ndër të gjithë njerëzit.
Shndrite o Zot popullin tënd. Me shpirtin tënd i shndrite nxënësit e birit tënd. Dërgoja të njëjtin shpirt kishës sate, që të qëndroj për herë besnike. Shndrite o Zot popullin tënd. Drita e popujve le të bjerë ndërmend për të gjithë ata që ende gjenden në errësirë. Hapu asy që të njohin ty të vetmin Zot të vërtet. Shndrite o Zot popullin tënd. Aty që je në qiell u shenjtroft emri yt, ardh mbretëria jote u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijmë në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O hyj gjithëpushtetshëm dhe jamshuar, prej teje kemi guxim të thërasim atë. Përforcoje në ne shpirtin e bijësisë hynore, që të meritojmë të hymë në trashëgimin e premtuar, nëpër Krishtin Zotin ton. Amen. Zoti na bekoft, na ruajt për çdo së keqe dhe na udhëheq në jetën e pasosur. Amen.